أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار جماعة برنشم كالجامي الله أفرن ريم أتاء مضريم لبرتين ديم لفالك القيم الله أفرن ريم أشتو سيش مريتون مضرية تيت فلندروهت Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot që meriton adhurim veç Allahu Dhulxhelal, i cili është një parivar dhe paortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e vulosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burrë, mbi familjen e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe të sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Pasi që hoxha juaj i nderuar sot ishte pak i lodhur dhe kishte një sëmundje, kërkoj që ta zëvendësojmë, edhe pse jemi të vetëdijshëm dhe të bindur se na nuk mund ta zëvendësojmë atë me pozitën, aktivitetin dhe angazhimin që e ka për këtë xhamat në këtë vend. Por e lutim Allahun subhanahu wa taala që t'i jap shëndet dhe t'i largon këtë vështirësi që i ka për momentin. Ajo që dëshiroj ta flas me ju të nderuar xhamat në këtë xhami, një temë me titull Fitimtari në Ramazan. Ky titull na shten të gjithë neve me mendu veç kaluan 2/3 e Ramazanit. Do thot nesër dita 20 dhe shkuan 2/3 e Ramazanit. Duhet t'ja parashtrojmë vetvetes sikur se ai tregtari në dyqanin e vet, në punën e tij, që her pas herë parashton pyetjen vetës, a thu vallë jam të fitu apo jam të humbë? A është të ecë puna apo është duke mgecë puna, duke mbetë mbrapa? Edhe ti si musliman në Ramazan, sidomos masi që veç jemi duke u afru dheqit e fundit, duhet me parashtru vetën, duhet me parashtru vetës pyetjen, a jam të fitu për këti Ramazanit? Apo dhe ky Ramazan erdhi dhe ka me shku dhe unë i njëti qaj që isha para Ramazanit po mbes edhe në Ramazan edhe pas Ramazanit. Sigurisht që të gjithë na e dim se qëllimi Ramazanit është që besimtarit i shton adhurimet e veta, t'i lan gjunahat e veta, t'i afrohet sa ma shumë Allahut dhe të merë me vete frytet, bereqetet, të mirat e Ramazanit, e ato t'i bëhen ati shprehi, adet dhe zakon edhe pas Ramazanit. Dhe kure prashtojmë vetë vetës këtë pyetje, atër në duhet një mekanizëm, një mënyrë e kalkulimit, e logaritjes, a jemi fitimtar, apo jemi humbës, në këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Si do të vërejmë këtë gjë? Në këtë muaj të bekuar që numri i ditëve është i caktuar. Dhe shpesh herë kur në fillim të Ramazanit lind ke ideja dhe dilema, a thuall do t'ja arrim funin. Allahu Dhulxhelal në Kur'an kur foli për Ramazanit tha ejamun ma'dudat, ditë të numruara. Pasi që janë ditë të numruara, dhe thëtë shumë shpet kanë me shku. Gurbeqartë, kur vijin prej gurbetit, qka thejnë? I themin a ki mu knash me familje, dhe të po, ditë numrume.
Dhe më thonë shumë shpejt shkojnë. Sa vjen edhe shkon. Ashtu edhe për Ramazanin ka thonë Allahu Gjellal e jamën ma adudat. Ditë të numrume. Edhe se cilin pej nesh me e pyt kurve fillë Ramazani, se cilin pej neve përgjigjen thotë vallaj si dje me pasko 20 ditë për shkojnë si dje kanë me shku edhe vajt tjera. Për së një kina me thonë si dje. Andaj, masi që jam ditë e numruar, atëherë kemi nevojna të shohim, kalkulojmë vetë vetën tonë. Si e kaluam me agjërimin tonë. Si e kaluam me peskohet e namazit. Si e kaluam me taravin. Si e kaluam me Kur'anin. Si e kaluam me duan. Si e kaluam me dhikrin dhe përmendjen e Allahut. Si e kaluam me sadakan. Si e kaluam me vizitën e farefisit. Si e kaluam me urdhrimin e të mirë dhe ndalimin nga e keqja. Si e kaluam me leximin e Kur'anit. Si e kaluam me shumë vepra të mira, të cilat janë të hapura për ne si besimtar, që t'i bëjmë në këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Andaj, ulemat musliman zakonisht kur folin për Ramazanin e përngjajsojnë me një treg i cili është i hapur dhe e kemi shansën me fitu. Fiton kush mundohet, përpiqet, angazhohet dhe hum ai që e neglizhon, e injoron, nuk i jep rëndësi dhe nuk i jep vlerë dhe peshë. Të gjithë na jemi të vetëdijshëm se tregtarët kur i kanë sezonat e fitimit, ata janë të gatshëm edhe 24 orë me punu dhe nuk lodhen. Dhe me pyet a u lodhe? Thotë s'ka gale. U lodhe, po mas i fitimi është mirë, s'ka gale. Do më dhe për punë të dynjas, kur kemi në levërdi, kur kemi fitim, jemi të gatshëm edhe 24 orë me punu. Për ashtrohet pyetja në Ramazan, a je i gatshëm 24 orë me bo i badet? A je i gatshëm 24 orë me bo veprat mira? A je i gatshëm 24 orë me qeni angazhuar në veprat mira? Fatkesish përgjigja është jo. Dhe thot, në fillim të Ramazanit fillojmë me entuziazëm, me vullnet, me energji. Ka dheqë i, i parë, kur ka përfundimi i dheqë të parë, veç fillon me ra intenziteti, vullneti, entuziazmi, energjia. Edhe shef gjamiat fillon me u paksu gjemati. Dhe thot, pas te kur vjen dheqë i fundit, për sëri mundohon në më thonë me e rikthy atë aktivitet edhe vullnet, por muslimani i menqur është ai i cili çdo ditë e llogarit në vete dhe shfrytëzimin e çdo dite e llogarit fitim dhe sukses për vete, duke e ndarë për ditëve tjera e nuk e bën Ramazanin dy pjesë, dheqin e fundit dhe dheqin e mbrëmë e në midis me pauzë, pse se askush për neve nuk ka garantë se nesrin ka me emri. A ne dikush për shemë shka thot, vallaj une 10 dit e para dhe 10 dit e dyta, 10 e dyt, ka me kalu si do qoft, ama 10 e fundit ka me shvizu maksimum, pëse ati është 9 e kadrit, edhe se vape ka më shumë. Që kështu dikush e mendon, i themi na ati mirë, po kush da garantë se ti ki me emri atë 10 e fundit. A ne, si shvejmë djetarë, njeriu i ka 3 dit njetë, si regu, ditën e djeshme që shkoj nuk thejet prap, ditën e nesërme që nuk edin a emrin dhe sodin që e jeton. Andaj i menqur i cili është ai që e shfrytëzon ditën e sodit në maksimumin e vetë, nuk e kanë djeshme që iki se badjava që e kanë, shkoj, nuk e mendon të nesërme se nuk edin a emrin, andaj e shfrytëzon sodin maksimalisht. Dhe për me qenë fitimtar në jetën tone, shfrytëzoje ditën e sodit, je fitues i gjithë ditëve. Pse? Se çdo ditë që kemi jetu ka me qenë dita jote e sodit. Andaj nëse unë sot e shfrytëzoj mirë, kur të më vjere nesër përsëri ka me shfrytëzu mirë. Kur të më vjere pas nesër mes përsëri ka me shfrytëzu mirë. Atëherë nuk e ka i djeshmi se e shfrytëzova mirë. Nuk e mendoj të nesërmen se jam duke e shfrytëzu mirë sodit dhe kështu jeta ime vazhdimisht shkon fitimtar edhe i suksesshëm ditët e mia. Andaj do t'i përmendi disa vepra që nëse i kemi në këtë Ramazan, atëherë kemi shpresë dhe i mbyt me qenë prej fitimtarëve në këtë muaj të bekuar të Ramazanit.
اجرمی رمضانت نمسون من یه ویرتیت من یه ویپر جیگانت مدهشتوره نیتن تون ندیده می فین ده ایبادت تون اجرمی نمسون سینچریتیتن چه ده مدهن سینچریتیت مس می ایبا پوند پر سوی فاچه مس می ایبا پوند پر حاطرت نیرزوه مس می ایبا پوند se na keshin halku por me bo punën e ibadetit vetëm për Allahun dhurgjelal agjeroj për Allah falem për Allah jap sadaka dhe zekat për Allah shtroj iftar për Allah vizitoj farefisin për